Nëse me ndove që isha unë mai rrezikum se Lisi. Dakor, Lisi, pështoj. Mai forcë, unë pështoj. Pse së mështove mu? Jo, së kam dhe persona të tjerë që janë të rrezikuar. O, lem të kry të alince. Pse së mështove mu? Sepse kam dhe persona të tjerë që janë të rrezikuar dhe nuk ishë pëtova. Që rrida më gjësë dhe në dashë. Sa, shumë tjerë. O, rrë, doja ta shpëtoja. Jurin dhe ta. Po nuk e pëse nga të mështë. Po nuk e pëse nga të mështë. Po nuk e pëse nga të mështë. O le dion, po nuk e pse, po nuk e pse nuk, po nuk e pse nuk me setrën e ty njerëzve që nifen u. Po me os më nashtë ne. Po ja po se i thu ti. Po sa se do të ishte për setrën e kësaj shpëtuar ai. Po jo më jo, sa po çfutonte se te pranoje, pranoje të patën, po çfutonte meritonin. Fiksa ke fik. Po çfutonte meritonin ky. Gjithë shtëpia do e pavonte. Se po. Ore po them, ore gjo man gjo. Ama super gjithë pyetjen tëm, supozojmë në qoftë se ky do shpëtonte. Në qoftë se ky do shpëtonte meritonin gjithë shtëpia. Që më shtyjnë kështu. Po, do shtonte. Po, se do të shpëtonte Lisi. Gjithë shtëpia. Po, janë në mund. Te primi parë kam shënu, ne kam bërë sundat. Edhe çfarë do të thotë kjo, mo? Është ta njëri. Pi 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 Jo, vaj ze kesh. Ja shumë i mirë. Ja shumë i mirë. Kur i zore ke suzë më ime, del nga toka. Po zero. Ja toka ime se vetë do të jetë me njerëz. Po ti jap një afko. Meritoni ka një pyetje që pse Romeo nuk e shpëtoi Meritoni. Jo, do bëri te mund. Jo kjo. I thash unë atij ndaj dogji atij. Jo një pyetje tjetër. Nëse mendove thash, se Lisi ishte më pak i rrezikum se unë. Se kështu ta. Mendoj që ti e mai vështirë. Ore, e kupton çfarë pyetje më atë pse s'më shpëtove mua. Një sekond. Meriton.